Përshëndes. Pa ik mërkojën i cili është ku me një nuse shumë fëmirë me tënë si qilera, qka është e kontoja me a modhe në... Gjanda nërë qëtët. Ha? Qa jo? Edhe shumë pëtë e ki pa ik e to. Po a? Po, vëlla, pëtë e ki shumë. A, bravo. U të kjo e tërë e... Mirë po, i nga ti e kalon grunë këtu vetë, mo... E ka marrë djallin, e ka marrë nusen. Po? E ka marrë qiken. Ka arë qika, musa fërë për hapër, se lifit e kemi po këtë mabe. Po, vëlla, faliminerës shumë. Prej krejt be. Edhe përshin edhe vete, që shjemi ka punojmë të vetëm për hatër dyre, dhe që i nga kanë orë, nga kanë zu shumë. Pej Turkijë, thoi? Pej Turkijë. Faliminerës shumë prej ju. Unë e kisha zonë. Po? E kisha përshëndete Uskanin. Në... Kitë vend që i thiret, kaldo? Kitë vend thiret. Sërnit. Sërnit. Sërnit është një vend. Që është thiret? Gumnishta, që është këtë? Gumnishta është afer, këto një katon, Kravarica është afer. Po. Edhe është shumë veni mirë, shumë vi bukur për piknik, si da. Statovësja është, mësë është nga... Statovësja është pak ma largë. Ma largë, a? Në motë me presim dhondrën. Motë i shala vjenë dhondrën, që pa temi nishtet. E da. E nishtet ka me mi bu ma abet. Të motë, e skanin selam për thua. Qok selam e skan. A, brava. Brava.